Përshëndetje të gjithëve. Atëherë, kjo video do publikohet në YouTube dhe do bëj një tip mini trading with me, pra të tregtosh me mua në sezonin londinez. Sezoni londinez është hapur, ka kaluar prafërsisht 2 orë, jemi drejt sezonit të New Yorkut. Kështu që tani do të regoj hap pas hapi se çfarë bëj unë deri në vendosjen e një tregtie. Atëherë fillimisht jam te setapi në shtëpi dhe fillimisht hap Discordin, gjë të cilën e kam primare sepse këtu i kam dhe komunitetin tim. Tjetër, fillimisht tani unë mundohem të hap chartet, pra të shikoj se kush mund të jetë mundësia më e mirë e ditës për ta tregtuar sot. Atëherë ky është charti, në çonse shikoni, kjo është AUDUSD. Do kaloj më pas në setup, pra do kaloj në PC më pas. Po thjesht kjo mund të jetë mundësia e ditës së sotme, AUDUSD. Gjithashtu e mirë mund të jetë dhe USDK dhe NZD/USD, thjesht do i shohim më vonë për t'i shpjeguar. Gjithashtu dhe tani do hap dhe Discordin. E gjithë ideja është këtu që pas hapjes së sezonit londinez, në mes të sezonit londinez dhe sezonit të New Yorkut mund të kemi ndryshimin ose pikën kulminante ku mund të filloj një rënje ose ngritje e një çifti për, do të thënë, për një lëvizje ditore kryesore. Pra, si themi, mund të jetë orari për piknisjen e një lëvizje bullish ose bearish. Dhe kjo deri tani kjo është ajo që ka unë bëra. Ora është 11, sezoni londinese është hapur në orën 9, pra ka 2 ore 20 minuta, në orën 2 apet sezoni i New Yorkut. Tani shkojmë në qarte dhe shojmë, do me thënë, ndjekim ma pas hapi audusë dhe se si do zhvillohet. Atër tani jemi në qarte. Si që shikoni, kam vendosur tregtin e AUDUSD për short dhe tregtia është vendosur në momentin kur e fillova këtë video. Ajo që ka dua të shpjegoj përsa e përket AUDUSD është në daily time frame, ne jemi në një zonë të rëndësishme, supply zone, sepse kjo zonë këtu, do me thënë, ka qenë shkaku sepse ne kemi pasur një lëvizje short nga 15 koriku deri në 5 gusht. Pra, kemi pasur komplet këtë rënjen këtu për këtë afat kohor dhe në qoftë se e matim me price range, nga pika këtu deri në pikën këtu janë pothuajse 450 pips. Pra, një zonë supply shumë e fortë, si të themi. Pra, është një zonë supply e cila besoj me taçin e parë që do kemi, pra do kemi një lëvizje të mirë për short. Dhe çfarë ka ndodhur duke parë price action në ditët e fundit? Atëherë kemi pasur një refuzim me tek candle këtu ku kemi vazhduar për short dhe më pas çfarë ka ndodhur është që ky qiri këtu ka bërë take out, do me thënë pjesën e ka marrë likuiditetin e kësaj pike këtu, po po ashtu mundet të ketë bërë hunt ose të ketë kapur stop loss-et si për kësaj zone. Çfarë ndodh më pas? Pas këtij qiriu, që është shumë i fort bullish dhe ne në qoftë se matim me price range është diku pothuajse 90 pips brenda ditës, vinë qiriu të ënën që është bearish dhe që tregon që blerësat janë futur në market. Pra,
rrjedhi mirë sipas price action, nëse e marrim pas TCRU duhet të vijë një lëvizje short. Dhe tani nëse shkojmë në 4 orash, duket më qartë se un kam bërë entry sepse kemi pasur dhe këtë qiri tani që është mbyllur në orën 11 para 20 minutash, i cili është mbyllur për short, pra është mbyllur bearish, çka dhe kjo si qiri ju në daily që u mbyll bearish, pashtu dhe kjo tregon që jep një konfirmim në lower time frame, pra në një time frame të ulët që është 4 orashi, se mund të kemi përsëri një lëvizje shorti. Kështu që edhe nëse shkojmë në një orash, ajo çka do shohim është po ashtu break of structure që mundet ta shohim në momentin që e bëjmë këtë, është thyer kjo struktura këtu me këtë lëvizje. Po ashtu kemi dhe këtë imbalans për të mbushur, pra nëse shohim këtë imbalancën këtu, kjo duhet mbushur, është imbalanc lajmesh, besoj është lëvizje që ka ndodhur në lajme, ka ndodhur të premten. Duke se të premten ka folur ai Fedi. Dhe kjo është shkaku pse ka ndodhur kjo gjë. Dhe ka shumë indikacione ose shumë arsye sepse ne duhet ta vendosim short au USD. Unë e kam vendosur short au USD. Stop loss-i është si për kësaj zone është i sigurt, pothuajse është 70 pip, falni 7 pip më sipër kësaj zone dhe kësaj zone këtu. Kështu që tani shohim e bëjmë se çfarë do ndodhë tek au USD, po ashtu është ndar me Discordin, aty ku unë i postoj analizat e mia. Tek analiza tregtimi kemi pjesën ku kemi analiza pro që postoj unë dhe disa çunat tjerë të grupit, dhe është dhënë tregtia transparente, do me thënë si që dhe unë e kam vendosur. Kështu që tani jemi pak, në pak fitim, pres një rënë një pothuajse 50 pips dhe tregtia është në raportin 1 me 2.5. Në qovë se do fokusohemi dhe të këqifte dhe tjera, po ashtu e njëjtë është dhe në ZDUSD, si dhe AUDUSD. E shojmë qarë që këtu kemi pasur pikin më kulminante, kemi tentuar të thyëm, prapë bearish në daily, prapë tani po shkojmë për siper. Dhe është po thuaj se e njëjtë si me AUDUSD dhe USDCAD, i cili qift i cili për momentin ndodhet në këtë zonë këtu, e cila është zonë e rëndësishme, dje pati një refuzim të vogël në një orash, pra e pati një refuzim të vogël këtu dhe tani është kthyer përsëri dhe mund të ketë një refuzim për të shkuar të paktën deri këtu. Shumë mirë këtë gjë, do me thënë komplet të shpjegim ose live stream si që për e bëj tani mundet të bëja me djemët e Discordit, ata përsëri do e shohin të komplet dhe shpjegimin, pashtu dhe tregtin e kanë marë. Kështu që kjo do jetë një nga, si themi, një video që pasyron se si unë tregtoj në përditshmëri dhe se si çfarë ndodh në grupin e Discordit, me pa fjalësht ajo çka unë dua të tregoj. Dhe tani presim, do me thënë, presim audio SD të zhvillohet. Ora është 11:30, duhet të presim, do shta dhe në sezonin e New Yorkut mundet të ndodhi një lëvizje, një lëvizje cila tjetë bearish. Atër, pasi ishim tek setupi dhe shpjeguam mundësitë e ditës, tani do futemi live në Discord dhe do diskutojmë pak me DM-t e Discordit, vetëm t'i lajmëroj pak.
Pasi i kam emëruar, tani mundet të shkoj këtu. Normal që live streamin me Discordin do e bëj me, do me thënë, sekvencët shkurtër. Sa po janë futur. Presim edhe pak sa po të futen dhe të tjerët, sa po të shkoj njoftimi. Atëre, për momentin është ora 12 e gjysëm, a zë për momentin, jemi në fitim, gati 3 pip, po një lëvizje kryesore akoma nuk po e shikoj, kështu që duhet të presim akoma në 15 minutë, duket sikur po e merr pra arkun për short, kështu që tani presim e të shohim. Për sa i përket tregtive të tjera nuk vendos, zakonisht vendos vetëm një në ditë, kështu që Audio SD është mëse e mjaftueshme. Ora është një inç e rek, përsëri Audio SD nuk është se ka bërë në inçet madhe, thjesht është konsoliduar, kështu që besoj New York Session për 45 minuta, mundet kemi një lëvizje kryesore që mund të jetë bearish. Pra besoj që ky qiri bullish që është duke u formuar në 4 orash të lërë bisht edhe të shkoj bearish gjatë vazhdimit të ditës. Pra të shohim se si ndikon New York Session tek AUD USD. Presim. Kemi hapjen e sezonit të New Yorkut tashmë, ora 2:20 dhe më në fund Audio SD fillon e merr momentumin e tij. Pra kemi filluar të kemi këtë impuls për short. Pengesa e parë normal, unë po e heq fare këtë zonën se njëherë shpjegova. Pengesa e parë do jetë kjo. Po në qoftë se shkon deri këtu mundet ta shohim, mundet të shohim për ta hequr, mundet të shohim për ta vendosur stop-lossin në break-even, e tjere tjere, për si shtash 4 orashi që ishte formuar bullish po të rishet. Ndo shta kemi një lëvizje të mirë bearish e cila nga përshtaten me komplet setupin që e kemi bërë. Kjo është deri tani, do presim akoma deri në përfundim të ditës dhe në përfundim të ditës unë do e mbyll këtë video. Tani ka kaluar pothuajse një orë nga hapja e sezonit të New Yorkut dhe për momentin jemi diku tek 12 pips fitim. Në orën 4 më duket ka një lajm që është për një orë. Një orar që është shumë i mirë bearish. Kështu që të shohim që dhe nëse lajmi mundet ta rrëzoj akoma më poshtë. Audio SD, presim. Jemi tani gati në fund të ditës së tregtimit, është ora 6:17. Audio SD bëri këtë lëvizje, prap është një lloj strukture konsoliduese. Përsëri, kështu që nuk besoj që do ketë më shumë lëvizje për ditën, do me thëmë për orët në vazhdim, sepse tani bie volumi i marketit, kështu që do presim. Unë nuk do ta mbyll si tregti, pra në Discord do ta lej hapur si tregti. Që ndoshta nesër që është e mërkur dhe të entet kemi një lloj vazhdimësie për short do ishte shumë shumë mirë. Kështu që unë po e la aktive për sa i përket tregtimit. Kjo ishte një ditë e zakonshme që unë bëj përgjithsisht për ditë përsa i përket tregtimit në Forex dhe kjo është mënyra se si unë procedoj, kështu që do presim për Audio SD të zhvillohet akoma dhe më shumë. Kështu që kjo ishte një ditë tregtimi me mua, shpresoj që ta keni pëlqyer, është video e shkurtër, e kam bërë me sekuenca të shkurtra dhe besoj kam dhe një informacion të mirë përsa i përket mënyrë se si unë analizoj.
Plus dhe tregtisë që sapo, do të thënë që dhash sot e cila ishte Audio SD, shkaku i volumit të paket nuk bëri një lëvizje kryesore ndaç long ndaç short, që të shkonte ndaç në stop plus ndaç në take profit. Shpresoj të ju pëlqej si video, shihemi në video të tjera.